Kjo është pema që jep 40 lloj frutash. Shumë prej nesh kanë dëgjuar dhe kanë parë pemë që shartohen dhe në degët e tyre gjenden 2 madje dhe 3 variante frutash. Fjala vjen kemi parë portokall, limon dhe mandarin në një pemë të vetme. Por a e dini se në një pemë mund të rriten dhe të vilen plot 40 lloj frutash nga më të ndryshmet? Në galeri ju gjeni foto nga kjo pemë fantastike, hibride me 40 lloj frutash. Ajo rritet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kumbulla, pjeshk, nektarina, qershi, madje dhe bajame gjenden në të njëjtat degë. Krijuesi i kësaj peme është Sam Van Aken, një profesor në Universitetin e Syracuse në Shtetin e New Yorkut. Ai pohon se ambicien e kishte për 100 lloje të ndryshme frutash në një pemë të vetme, por ja doli me 40 të tilla. Van Aken krijoi çdo deg përmes shartimit, proces me anë të cilit ai mori një deg që tashmë kishte nisur të lulëzonte dhe transplantoi atë mbi pemën e projektuar prej tij. Ky proces zgjati për 8 apo 9 vjet. Ai filloi si projekt arti. Doja që njerëzit ta shihnin këtë eksperiencë, ku në pemë është në lulëzim me të gjitha këto ngjyra të ndryshme, ose duke rritur një herë të gjitha këto lloje të ndryshme të frutave, pohon profesori newyorkez. Në pranverë pemët lulëzojnë duke krijuar një spektakël ngjyrash, ndërsa frutat rriten gjatë verës, dhe sigurisht frutat janë të ngrënshme.